Përshëndetje nxënës të dashur. Unë jam Faria Aliçkaj Beçaj, mësimdhënëse gjuhës gjermane. Ftoj të gjithë nxënësit e klasës së 9 të ndjekin e vazhdim njësinë mësimore. Në ekran kemi paraqitur një përshkrim të shkurtër të orës mësimore. Fusha kurrikulare gjuhë dhe komunikimi, lënda mësimore gjuhë gjermane, klasa 9, tema ferien apo pushimet, njësia mësimore perfekt mit sein, koha e kryr, me foljen jam. Rezultatet e pritura. Nxënësit mësojnë se kur formohet koha e kryr me foljen ndihmëse sein apo jam. Das perfekt mit dem Hilfsverb sein. Koha e kryr me foljen ndihmëse jam. Nxënës të dashur, për të kuptuar sakt kohën e kryr me foljen ndihmëse sein apo jam, së pari duhet të dini sakt zgjedhimin e foljes sein apo jam. Unë ju kam paraqitur edhe një herë në ekran. Singular numri njëjës. Ich bin, du bist, ist, sie ist und es ist. Plural numri shumës. Wir sind, ihr seid, sie. Plural und sie respekt sind. Shumica e foljeve në gjuhën gjermane e formojnë kohën e kryr me foljen ndihmëse haben apo kam. Ndërsa, kohën e kryr me foljen ndihmëse sein apo jam e formojnë. Të gjitha foljet që le tregojnë levizje nga një vend në një tjetër se. Gehen, fahren, kommen. Un kam paraqitur fjalit në kohën e tashme apo prezens dhe në kohën e kryr apo perfekt. Shembullin. Ich gehe ins Kino. Ich bin ins Kino gegangen. Fährt nach Tirana. Prezens. Ist nach Tirana gefahren. Perfekt. Meine Eltern kommen heute. Meine Eltern sind heute gekommen. Foljet që tregojnë ndryshim të gjendjes së dikujt apo të diçkaje, përsëri e formojnë kohën e kryr me foljen ndihmëse jam. Për shembull, e kemi fjalin wachsen. Wachsen në gjuhën shqipe do me thanë rritem, ndërsa sterben do me thanë vdes. Përsëri kemi fjalit në kohën e tashme apo prezens dhe në kohën e kryr apo perfekt. Die Kinder wachsen schnell. Die Kinder sind schnell gewachsen. Die alte Leute sterben. Die alte Leute sind gestorben. Ka raste, kur koha e kryr formohet me foljen ndihmëse sein apo jam, por nuk tregon as lëvizje e as ndrim gjendje, se foljet bleiben, passieren e foljet të tjera. Unë si shembull ka marrë këto dy folje. Shembujt në fjali, përsëri e kemi prezens kohën e tashme und perfekt kohën e kryr. Ich bleibe nur einen Tag hier. Ich bin nur einen Tag hier geblieben. Was passiert hier? Was ist hier passiert? Nxënës të dashur, pasi që kemi sqaruar sakt se kur përdoret koha e kryr me foljet ndihmëse sein, tani ju do e keni edhe një detyrë shtesë, ku udhëzimi thot, ergänze haben oder sein in der richtigen Form. Plotso foljen ndihmëse haben kam, apo sein jam, në formën e sakt. Ju do i plotsoni dhe rezultate do i diskutoni bashkë me mësimdhënësit tuaj.
Hausaufgaben apo detyrat të shtëpis. Im Arbeitsbuch, Seite 62, Übung 5, Übung 6a und b. Në librin e punës, faqe 62, ushtrimin 5 dhe ushtrimin 6a dhe b. Nxënës të dashur, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Mirë mbetshi deri orën e radhës.